Mbretëresha e Anglisë tani ka ngelur e venç ose ke dëgjuar? Mbretëresha ka licencë ultime, që është Mbretëreshën Londër, edhe Bill Clinton ka licencë ultime. Edhe këta gjithë kanë licencat e mia, që janë mbreti unë. Mirë, po ti pse nuk bashkohesh me Mbretëreshën e Anglisë, duke qenë ngeli e veç tani? Si të bashkohem? Po jo. Emër tjetër ka pas Sadete dhe Sadbera, emër tjetër ajo. Sadbera dhe Sadete, emër. Sadete Limollari, thoshim ne në fshatin tonë. Sadete i met Limollari. E njeftë, me thonë. E, ajo emër në ka Elizabeta, Elizabetiana. Pa kam të kuar më kur ishën njërë, licencë më ka marrë mua, ajo që është bërë mbretëresha, tje për shumë mirë. Licencë, mbretë për andorë më bajnë mua. Dhe licencën kjo, tha, ti veres kur jem motratime shpi, tha, që të më pranojnë mua mbretëreshë. Se motratime janë dy të tjera, nuk është kjo motrajime. E unë e vura, pasaj, së kur jetoj një shpia, dhe ajo, ka është mbretëreshë ati. Ne i thoshim Sadete i met një molari. Në barashtë i thoshim Sadbera Pasholari. Ajo e ka Elizabetiana ime, si që ka mu sojmytini. Sojmbyti, sojmbyti.